nuk duhet të jemi hipokrit me veten tonë dhe as me shqiptarët. Zakonet e vjetra që nga quen në këtë pikë nuk kanë reshtur, ma dje, edhe sot, edhe dje keni pasur pranishme. Gjua e urrejtjes, gjua e përçarjes, linqimi i dikujt në opozit, vetëm sepse nuk ndjek linjën e dikujt tjetër, janë shërbime të pastra, të vedishme apo të pavedishme këtë ndaj shqiptarët, pastaj, ndaj qeverisjes dhe ndaj Edi Ramës. Kështu që këtu, vetëm e gjë që duhet përsëris, është që unë personalisht dhe Partia Demokratike nuk do të harxojmë asnjë minutë kohë dhe as pak energji me konfliktin e brendshëm, sepse është një dhuratë e pastër për një qeveri që po ia nxjerr jetën shqiptarëve. Ne do bëjmë gjithçka për të konverguar energjinë opozitare, por hapi i parë, siç ju kam thënë para dy javësh, është ndalja e çdo akti përçarje e gjuhës së linçimit, e gjuhës urrëties, sepse nuk ka asnjë justifikim dhe çdo kush e kupton që ky është një shërbim i pastër që i bëhet qeverisë dhe kryeministrit. Pastaj, në momentin që ndalë, që më thënë, të avaz të vjetër, të gjuhës, të shpifjeve, të linqimeve, atëherë kryon dhe kushtet. Sot nuk ka kushtet tila, sepse qartësisht disa në opozit kanë halin e karikeve të tyre, më shumë se sa halin e bashkimit opozitës, apo përbadjes me Edi Ramën. Se po të kishin të dytën, gjëja parë do të vënin frej gjuhës.